Mirëmbrëma Zonja dhe Zotrin, po ndiqni edicionin qendror informativ këtu në ekranin e kanalit 7. Ndër të tjera do të ndiqni. Holanda ndryshon qendrim, kryeministri Rut deklaron në pranitë Ramës, meritoni negociatat, Bashkimi Evropian të mbajë sa më parë konferencën ndërqeveritare. Sali Berisha i vendosur për largimin e Bashës nga posti i kryetarit, do bëhem kryeministër. 4200 firma do të dorëzohen në Partinë Demokratike. Gjykata e posaçme apelit rrëzon kërkesën e Adriatik Llallës për të pezulluar dënimin. Lihet në fuqi vendimi për arrestimin dhe burgosjen e tij. Familjet e dëmtuara nga tërmeti dy viteve më parë marrin shtëpi dhe apartamentet e reja. Të gjitha banesat ndahen me short publik. Kombëtar janë dezmotorët para sfidës me Anglinë. Kuqezinë stërviten me ngarkesë të plot. Ekipit i bashkohen Kumbulla, Balaj dhe Strakosha. Holanda, një ndër vendet më dyshuese për integrimin e Ballkanit Perëndimor, ka ndryshuar qendrim për Shqipërinë. Gjatë vizitës së tij në Tiranë, kryeministri Mark Rutte u shpreh pro mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare për vendin tonë, duke pohuar se kushtet janë plotësuar. Sipas tij, integrimi i rajonit në Bashkimin Evropian shmang forcimin e ndikimit rus e atij kinez. Dikur ishte kundër, sot Holanda i kërkon Bashkimit Evropian të hapë negociata antarësuese me Shqipërinë. Nga Tirana, kryeministri holandez Mark Rutte i bëri thirrje Brukselit se është koha që BE të tregohet e drejtë me Shqipërinë, pasi ka përmbushur të gjitha kushtet të kërkuara veç mas në zbatimin e reformës në drejtësi. Është e drejtë që të nisë konferenca e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Do të ishte e drejtë, ju keni bërë kaq shumë për parime. Progresi që është arritur në 5 vitet e fundit ka qenë aq i madh, sa bëri të mundur për ne që të themi po. Ne duam që ky rajon të ketë perspektivën e Bashkimit Evropian, sepse jemi miq, fqinj dhe sepse të tjerët që janë jashtë rajonit mund të kenë të tjera qëllime. Po aq me një qendrim ndryshe u shfaqe edhe kryeministri i Tiranës. Nga një kritikues i BE-s u deklarua mirë kuptues ndaj saj dhe procesit të komplikuar të integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor në klubin evropian. Besoj që Bashkimi Evropian ka shumë nevojë për Ballkanin Perëndimor. Bashkimi Evropian nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku ka konflikte, nuk i duhet një Ballkan Perëndimor ku ndjenja e mërzis apo ndjenja e tradhtis nga ana e Bashkimit Evropian të prevaloj, nuk i duhet i Ballkan Perëndimor ku forca të tjera të gjejnë terren, sepse ne jemi brenda Bashkimit Evropian, fizikisht. Nisjen e negociatave integruese për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të dy kryeministrat e theksuan si të domosdoshme për Ballkanin Perëndimor, nisur edhe nga situata që po zhvillohet në Bosnjë-Hercegovinë ku kërcënimi për konflikt është aty. Nuk besoj se jemi në prag të shpërtimit një konflikti, por besoj që këto janë simptoma të rrezikshme, të cilat duhet marrë me shumë seriozitet, dhe besoj që nuk janë dy rrugë, siç e tha edhe kryeministri, nuk duhet të jetë paktën o po o jo, midis hapave të integrimit, por ndërmjet hapave të integrimit si proces formal negociatash, duhet së bashku të krijojmë hapësira për t'i dhënë më shumë mundësi grupeve të ndryshme të shoqërisë. Unë jam i shqetësuar për Bosnjën, pasi duket sikur serbët e Bosnjës në këto moment po shkelin hapur marrëveshjen e Daytonit dhe kushtetutën e Bosnjës. Shqetësimi ynë është se ajo çfarë vjen si anë negative e kësaj është një influencë në rritje e fuqisë së Rusisë dhe Kinës, dhe ne jemi të interesuar që perspektiva e BE të jetë e pranishme këtu dhe jo perspektiva e lidhjes më të ngushtë me Rusinë, Kinën apo Turqinë. Si mekanizëm në funksion të ruajtjes së paqes dhe zhvillimit ekonomik në rajonin e Ballkanit, kryeministri holandez Mark Rutte vlerësoi Ballkanin e hapur, madje ftoi Kosovën, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën të bëhen pjesë e tij. Ne jemi në favor të integrimit rajonal për sa kohë është i hapur, por këtë uroj që edhe vendet e tjera të bashkohen. Ballkani i hapur ndihmon që të punohet drejt hapave të mëtejshme në bisedimet e antarësimit, në mënyrë që të bëhet një hapësirë për atë që ndodh mëtej. Pas Tiranës, ku pati një vizitë edhe në mjediset i piramidës që po shndërrohet në një qendër të teknologjisë, Mark Rutte u dëton drejt Shkupit.
Sali Berisha u shprej bindur për rëzimin e Lulzim Bashës, duke thënë se ai do të jetë kryeministri i ardhshëm i vendit. Ai gjithashtu sulmoi kreun e qeverisë Edi Rama, për të cilin tha se ka grumbulluar më shumë pushtet se Ramiz Alia dikur. Sipas Berishës, foltorja është shpresa e vetme për rikthimin e demokracisë. Ju jeni dëshmitar se si kreu i Meduzës Edi Rama me të gjithë anturazhin e tij të krimit dhe drogës arriti pothuaj të shuoj opozitarizmin në Shqipëri. Arriti të shtroj partin demokratike në një parti që u largua këto 8 vite nga vlerat e saj themelore, nga parimet e saj themelore. Ju jeni dëshmitar se sot Edi Rama kontrolon 10% më shumë të pushtet se sa që kontrolon të Ramiz Alia në vitin 1991. Çfarë nuk ju diktua këto javë kryetarit pa parti apo peng bashës në deklaratat e ti të pa fund absurde? Po foltorja kaloi nga suksesi në sukses. Nuk mund të mohoj se shohin tek Sali Berisha një potencial të atil që do të bëjë të harrohet Berisha i dytë në përpjekjen e tij dhe demokratëve për një rikthim të suksesshëm. Delegatët e Kuvendit Kombëtar firmosen masivisht formularin e dorëzuar për të thirrë në ditën e themelimit të Partisë Demokratike fojëri shqiptori, tri themelimit apo shqiptori quajemi. Po kuvendi që do bëjë Partinë Demokratike, do bëjë Shqipërinë me opozitën më vigande, më fitimtare që ka patur më njëherë. Gjykata caktoi arrest me burg për dy vëllezrit Fredi dhe Pajtim Rushe, të cilët akuzohen për vrasjen e biznesmenit Rushdi Hoxha. Pala mbrojtëse mohoi akuzat duke deklaruar se mungojnë provat për një krim të tillë, ndërkaq që 43 vjeçari dyshohet se u ekzekutua për pazaret e drogës dhe borxhet e pashlyera. Gjykata e Tiranës ka pranuar kërkesën e prokuroris dhe kalon në burg dy vëllezrit Fredi dhe Pajtim Rushi, të cilët akuzohen se kanë vrarë biznesmenin Rushdi Hoxha. Për para togave të zeza, të dy autoret e dyshuar nuk kanë pranuar që të flasin. Ndërko avokati tyre tha se nuk ka prova që të regojnë se klientet e ti e kanë vrarë shokun e tyre. Si pas mbrojtjes mungojnë gjithashtu provat se mes tyre të ketë patur ndo një debat apo konflikt kote e fundit. Për hetuesit është ende mister në motivi sepse dy vëlezrit ekzekutuan me dy plumba mikun e tyre dhe me pasahodhe në një humner pas malit e dajtit. Gjithashtu ende nuk është gjetur makina tip Passat, brendat e cilës dyshohet se është qelluar për vdekje, 43 vjeçari nga Paskuqani. Biznesmeni Rushdi Hoxha ka qenë duke konsumuar një kafe me miqët e tij në zonën autostradës, kur Fredi Rushi e ka marrë me makinën e tij dhe janë drejtuar drejt malit të dajtit. Ai është dhunuar dhe vrarë brenda mjetit dhe me pas trupi është hedhur në humner. Një nga pistat ku po hetohet është prishja pazarëve të drogës, pasi Fredi Rushit i u gjet një parcel me kanabis. Një tjetër pistë është edhe ajo e borxheve, pasi Rushdi Hoxha njihej për problemet e tij financiare dhe shpeshherë kishte patur përplasje me persona të tjerë. Gjykata e posaçme apelit rrëzoi kërkesën e ish krye prokurorit Adriatik Lalla, duke lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë që parashikonte dënimin me 2 vjet burg për Lallën. Përmes avokatit të tij, ish prokurori i përgjithshëm kishte kërkuar nga Arratia pezullimin e dënimit me pretendimin se qëndrimi në qeli do t'i sjell pasoja të rënda për shëndetin, pasi vuan prej kohësh nga një sëmundje. Ndërkohë, Adriatik Lalla ndodhet jashtë Shqipërisë dhe është në kërkim ndërkombëtar. Përveç dënimit me burg, gjykata vendosi ndaj tij edhe sekuestrimin e pronave të pajustifikuara, si dhe ndalimin e mbajtjes së posteve publike për një periudhë 5 vjeçare.
Gjykata e Stokholmit që po gjykon ish zyrtarin iranian Hamid Nuri të akuzuar për vrasjen e mira mujahedinve ka zbritur në Durrës. Në dy javët e ardhshme, trupa gjykuese do të dëgjojë dëshmitë e mbështetësve të opozitës iraniane që kanë vuajtur tortura në burgun e Teheranit. Personi që shihni në foto është Hamid Abbasid Nuri, zyrtar iranian i akuzuar për vrasje e tortura ndaj mujahedinve. I ashtu quajtur i gjelati Iranit u arrestua në vitin 2019 në Suedi, ku po gjykohet nga gjykata e Stokholmit. Por ndërsa i po përbalet me akuzat e ngritura për krime kundër njerëzimit, trupi gjykues ka vendosur të spostoj seancat në qytetin e Durrësit për dy javët në vazhdim. Kjo me qëllim marrjen e të gjitha dëshmive në radhët e opozitarëve të MEK që ndodhen të strehuar në Manz, të cilët e kanë të pamundur të udhëtojnë drejt Suedis. Në total janë 7 dëshmitarë që kanë vuajtur dënimi në burgun famkejsh të Gohardasht të Teheranit, ku ekzekutuan rreth 30,000 mbështetës të opozitës iraniane. Seanca e parë u zhvillua këtë të mërkurë ndërsa i pari që dëshmoi ishte Mujahedini Muhammed Zuad. Ishte burgosurit e tjerë politik në regjimin e Ajatollahve, kërkojnë gjykim dhe për presidentin aktual të Iranit, Ibrahim Rasi. Ka pasur më shumë se 1,000 të burgosur politik në atë burg dhe shumë prej tyre janë vrarë deri në vitin 1988. Janë vrarë pikërisht në masakrën e vitit 88. Shumë prej tyre po japin dëshmit kundër Hamid Nuri, zili ka qenë bashkëpunëtor me Ibrahim Raisi, presidenti aktual i Iranit. Ky është personi kyç në atë masakër, në të cilën vetëm për disa ditë u vranë më shumë se 30,000 vet. Ata duhet të gjykohen të dy, jo vetëm Hamid Nuri, por edhe presidenti Ibrahim Raisi. Jam shumë e lumtur që gjykata ka ardhur këtu, sepse 90% e të gjithë mujahedinve ndodhen në Shqipëri. 6 vëllezër, i pari vdiq për shkak të torturës në burg, të dytën e dogjën e më pas e ekzekutuan. Njëri nga vëllezërit ishte vetëm 15 vjeç, e burgosën e më pas e vran. Jam burgosur për 6 vjet në Iran sepse isha mbështetëse mujahedinve. Verën e vitit 1988 për rreth 20 ditë të gjithë të burgosurit politikë përballen me skuadrat e vdekjes dhe 90% e tyre u ekzekutuan. Në ditët në vazhdim pritet të dëshmojnë edhe pjesa tjetër e përfaqësuesve të opozitës, ndërsa gjykata do të jap më pas vendimin lidhur me ish drejtuesin e burgut. Nënkryetari i Bashkisë së Durrësit Arber Braho është shkarkuar nga detyra. Kryebashkia kja Emirjana Sako firmosi lirimin e tij nga detyra një ditë më parë. Bashkia e Durrësit nuk sqaroi arsyet që e çuan drejt këtij vendimi. Por, shkarkimi i Arber Brahos vjen vetëm një ditë pasi ky fundit lëshoi akuzat të forta në rrjetet sociale për korrupsion në drejtim të Sakos dhe Vangjush Dakos. Shoqëria civile kërkon krijimin e një regjistri kombëtar me emrat e pedofilëve. Nisma ligjore që është depozituar në parlament parashikon që të gjithë të dënuarit për abuzime seksuale të mos punojnë në vende ku ka të mitur. Rastet e fundit të pedofilisë në Shqipëri kanë bërë që ekspertët i dorëzojnë kuvendit një nismë për ligjin e regjistrit kombëtar të pedofilëve. Pedagogja Eris Luarasi shprehet se ky regjistër do të jetë i aksesueshëm edhe nga qytetarët për të verifikuar çdo person të dyshuar nëse bën pjesë në këtë listë apo jo. Shumë shpejt kemi një regjistër kombëtar për autorët e krimeve me natyrë seksuale. Regjistri parashikon që të jetë pjesërisht i hapur edhe për publikun. Do të thënë mos jetë vetëm për institucionet, ne kemi marrë një model që të jetë me akses edhe publiku, duke dhënë të gjitha të dhënat e mia, përfshirë edhe kartën time të identitetit, pra numrin e kartës identitetit, ti e ke të mundur që të marrësh të dhënat se kush është njeriu, a është ai në listën e njerëzve që kanë kryer krime seksuale apo jo. Përveç të tjerash do të ndalohet që të gjitha ata persona që janë dënuar nga gjykata për pedofili të punojnë pranë ambienteve ku ka fëmijë. Vetëm pak ditë më parë u zbulua se një 16 vjeçare në Gjirokastër prej 4 vitesh abuzoi seksualisht nga xhaxhaji i babait të saj. Ndërkohë në Stropës të Pogradecit, drejtori i shkollës u dërgonte mesazhe erotike nxënësve. Sipas shifrave, për vitin 2019-2020 janë shënuar 66 raste ku të miturit janë abuzuar apo ngacmuar seksualisht. Kontrolli i lartë i shtetit ka paditur në Prokurorinë e Tiranës drejtorin e përgjithshëm të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, Bledar Skënderi, për shpërdorim detyre.
KLSH-ka ka sqaruar se aku nuk i është përgjigjur ashtu siç duhet situatës së krijuar pas alarmit të ngritur nga Bashkimi Evropian për heqjen nga tregu të akulloreve me përmbajtje të rrezikshme për shëndetin e qytetarëve. Sipas KLSH-s, Bledar Skënderi nuk ka marr asnjë mas për të inspektuar pikat e tregtimit. Dy vjet pas tërmetit të 26 nëntorit, banorët e Bubqit do të hyjnë në banesat e reja. Këtë të mërkur u shpërndan me short 122 shtëpi dhe apartamente, po aq sa numri i objekteve të dëmtuara. Familjet përfituese do të marrin në dorëzim çelësat pas datës 20 nëntor. Pas afro 2 vitesh pritje për shkak të tërmetit tragjik të 26 nëntorit, banorët e Bubqit do të hyjnë në banesat të reja. 77 shtëpi individuale dhe 45 apartamente u ndan nga autoritetet këtë të mërkur. Përzgjedhja e banesave u bë me short ku morën pjesë antarët e familjeve më të dëmtuara nga lëkundjet sizmike. Për gjithë kjo procedurë që u njek është procedurë pa hile, procedurë taman që po sprishin njëri me tjetrin, edhe për mua është fikse. Jam përfituar shtëpinë. 3 plus 1 me pjesëtarëve 5 Me 5 antarë familje. 1 plus 3. 6 vetë. Jeni e knaqur? Shumë e knaqur. Shumë. Banesat janë në përfundim e sipër, ndërsa çelësat të gjitha familjeve të kësaj zone do të dorëzohen pas datës 20 nëntor. Në zonën e Bubqit u dëmtuan 122 objekte të cilat u shpallën të pabanueshme nga ekspertët e Institutit të Ndërtimit. I njëti proces, përmes shortit, pritet të vijoj edhe me banorët e Thumanës, si edhe ata në Tiranë. Mbrojtja do të ketë në dispozicion një buxhet 32% më të lartë gjatë vitit 2022. Kryeministri Edi Rama premtoi rritje të pagave për forcat e armatosura në masën 30%, po ashtu do të shtohet edhe fondi për përballimin e emergjencave civile, i cili parashikohet të jetë 2.1 miliard lekë. Buxheti për Ministrinë e Mbrojtjes për vitin 2022 ka pësuar një rritje me 32%, krahasuar me këtë vit që po lëm pas. Kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin Niko Peleshi njoftuan rritjen e pagave 30% për çdo efektiv të forcave të armatosura. Shefi i qeverisë paralajmëroi se rritja e pagave për ta do të jetë e përvitshme. Financimet në dispozicionin tuaj personal, por edhe si trup, do të vinë duke u rritur vit pas viti. Nuk do të ketë një vit që nuk do të rriten pagat tuaja. Natyrisht, mos kërkoni tani që themi që 30% çdo vit, por mund ndodhi të jetë dhe më shumë në një vit, mund ndodhi të jetë më pak në një vit, por gjithmonë paga do të vinë në rritje për të arritur atë që thash. Që juve mos keni absolutisht vështirësi kur shkoni në misione jashtë. 2.1 miliard lekë do të jenë në dispozicion të mbrojtjes civile për parandalimin e hershëm të fatkeqësive natyrore dhe emergjencave civile. Rama deklaroi se në buxhet parashikohet dhe fuqizimi i kapaciteteve për të luftuar krimet kibernetike. Duhet patjetër që nga njëra anë ne të forcojmë kapacitetin e kontrollit mbi territorin dhe letëshmërisë në territor, duke zotruar mjete të kohës, satelit, dron superinteligent dhe po ashtu kapacitetin mbrojtës duke zotruar një mekanizm të tërë që garanton se e gjithë aktiviteti që zhvillon vendi në hapësirën virtuale të mos jetë dot i goditshëm dhe të jetë 100% i sigurt. Kryeministri lajmëroi dhe një reformim në Akademinë Ushtarake, për të cilën u zotua se do të kthehet në një pikë referimi për të rinj shqiptar dhe të huaj. Më herët, Ministri Peleshi njoftoi se ata që bashkohen në mënyrë vullnetare me ushtrim për përballuar fatkeqësit natyrore, do të paguhen, një mënyrë kjo për të nxitur vullnetarizmin.
Burg pa fat vendosi gjykata e Krujës për Sajmir Kuçin, njëri prej grabitësve të dyshuar të biznesmenit në Zbiçangu në fshatin Nikël. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa gjyqtarja e çështjes, Alma Kolgjoka, e cilsoi të ligjshëm arrestimin e Sajmir Kuçit. Lidhur me ngjarjen, vazhdon të jetë në kërkim edhe Artan Prenga, i cili dyshohet të jetë kreu i bandës së grabitësve. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e 24 tetorit kur Sajmir Kuçi dhe Artan Prenga, në bashkëpunim me disa persona të tjerë ende të paidentifikuar, hynë me forcë në banesën e biznesmenit Nazmiçangu në fshatin Nikël dhe e grabitën, duke dhunuar atë dhe familjarët e tij. Një infeksion i ri po përhapet te fëmijët e çerdheve dhe kopshteve. Bëhet fjalë për ekzema apo shenja që shfaqen në gojë, duar dhe këmbë. Mjekët thonë se kjo sëmundje është e transmetueshme, ndërsa japin alarmin për rritjen e rasteve në mbar vendin. Sindroma duar këmb gojë është sëmundje e cila po prek javët e fundit shumë fëmijë të çerdheve dhe të kopshteve. Shfaqja e ekzemave apo shenjave si infeksion i zakonshëm në pjesën e gojës, duarve apo këmbëve, zgjat thuajse 10 ditë. Mjekët pediatër listojnë simptomat dhe dinamikën e sindromës. Qarkullon shumë, që nga çerdhet, kopshtet, shkolla, ajo që është karakteristike janë puçrat, cilat fillojnë kryesisht në pjesën e gojës dhe të gjuhës dhe pastaj aty fillon edhe problematika kryesore, pëllumve të duarve dhe të këmbëve, por ndonjëherë mund të jenë në gjithë trupin. Mund të ngatërrohet edhe në një formë të rashit viral, fillojnë kryesisht pas temperaturave. Kjo është një sindrom në fakt që fillimisht mund të ngatërrohet edhe me atë që ne e quajmë lje e dhëmbë ose varicella, sepse shpeshherë ka ato pustulat, ato vezikulat që janë të ngjashme. Pa diskutim që do ketë shtim të rasteve. Një sindrom që në fakt e kemi vërejtur edhe para 2 apo 3 viteve, para periudhës së pandemisë. Mjekët tregojnë gjithashtu edhe medikamentet që duhet të përdoren gjatë trajtimit, ndërsa apelojnë që antibiotikët të mos përdore në asnjë moment. Nuk ka trajtim antibiotik, absolutisht, vetëm në rast komplikacione shumë të rënda. Trajtimi është me antipiritik për temperaturën, është me antiviral, është edhe me antihistaminik, për shkak sepse shpeshherë mund të kenë të kruara dhe mund të krijojnë problematikat e veta. Sindroma është e transmetueshme dhe ka disa shkaqe që e favorizojnë përhapjen. Është ngjitse, sigurisht, është transmetuese. Po dhe kemi pasur raste. Mbajmë të një pacienti e cila ishte në kopësht dhe pastaj e transmetoi te jati, të njëjtën simptomë me të njëjtat karakteristikat të virusit koksake ajo që i jep, por që un kam përshtypjen që ambientet e mbyllura tash, mos aerosi ambienteve, fakti që ka shumë fëmijë në kopësht edhe në çerdhe, ajo influencon edhe i shton. Pastaj duke qenë që transmetohet, fëmijët prekin lodra, përqafohen me njëri tjetrin. Shqetësimin për rritjen e numrit të prekurve e ngren mjekët në thuajse të gjitha qendrat shëndetësore në mbar vendin. Kuqezin po stërviten me ngarkesë të plot për të qenë gati për sfidën ndaj Anglis. Ekipit janë bashkuar Marash Kumbulla dhe Bekim Balaj, e po ashtu edhe portieri Thomas Strakosha është gati të luaj në Wembley. Kombëtarja shqiptare luan këtë të premte ndeshje në madhe dhe vendimtare me Anglinë në Wembley. Dueli i vlefshëm për kualifikueset e Katar 2022 ka bërë që djemt kuqezit të besojnë fort tek ëndra e madhe, pavarësisht vështirësisë që kjo ndeshje ka. Skuadra në drejtimin e Edi Rez zhvilloi seancën e dytë stërvitore me ngarkesë të plot, ku këtë herë pjesë e grupit ishin dhe dy lojtarët, Marash Kumbulla dhe Bekim Balaj, derisa është rikuperuar plotësisht gardiani Thomas Strakosha. Mes ditën e kësaj të mërkurë, dy lojtarët kuqezis, Okol Cikalleshi dhe Odise Roshi, dolën përballë gazetarëve për të analizuar dy duelet e nëntorit. Ndjehem mirë, jam në formë, siç e thotë dhe ju, kam shënuar në kampionat me ekipin. Në që sot dhe t'jem fushën e lojës, uroj që forma e mirë që kam të ndimoj ekipin në një rezultat sa më pozitiv. Dhe të shikojmë fushën e lojës në qofë se do të arrim të bëjmë atë që ka ne mund të bëjmë gjithë si grup, duke luftuar, duke qenë gjithë bashkë, edhe pse është ndeshje shumë e vështirë, por gjithashtu është ndeshje shumë e bukur për të luajtur. Kështu që ne jemi gati. Edhe raketa kuqezi Odise Roshi tregoi se skuadra nuk ka asgjë për të humbur dhe se beson fort tek ëndra e madhe. Gjithë e din cilësinë që Anglia ka shfaqur dhe ka. Kurse puna e trajnerit si do luajë në fushë atë
po e bëjmë në stërvitje, nuk e ka vendosur akoma ça taktike do lozim. Do vemi në Wembley, lozim edhe të japim maksimumin. Tani mrekullit ka ndodhur, prandaj janë bukura, shpresojmë që të ndodhi edhe kjo gjë. Kështu kemi vajtur edhe në Portugalin 2014-ën dhe kemi fituar ndeshjen. Dueli luhet këtë të premte në orën 20:45 në Londër, ndërsa 3 ditë më vonë kombëtarja kthehet në Shqipëri për të zhvilluar dhe ndeshjen e fundit me Andorën. Aktualisht, Kuqezin gjenden në vendin e tretë në grupin I me 15 pikë, 2 më pak se Polonia e vendit të dytë. Zonja dhe zotrinë, ndoqët edicionin qendror informativ nga Unë Blerina Cene, natën e mirë.